Në 24 maj, Shqipëria merë presidencën e radhës së Komitetit të Ministrave të Këshillit e Europës, duke shënuar kështu një ngjarje historike për vendin. Presidenca e parë vjen pas 17 vitesh antarësimi dhe përkon me vitin jubilar të 100 vjetorit të pavarësisë. Në krye të organizatës me 57 shtete në 6 muajt e ardhshëm, do të jetë ministri i jashtëm Edmond Hadzinasto. Ne ishim në zyrën e tij pak orë para dorëzimit të mandatit nga Britania e Madhe. Gjithçka duket gati. Madje edhe kjo logo që do të shoqërojë moton e presidencës shqiptare. Në këtë forum kaq të rëndësishëm, në këtë organizatë shumë të rëndësishme, Shqipëria paraqet vizionin edhe të shqiptarëve, ato që ata kanë arritur në këto 100 vite dhe ato që ata dëshirojnë të jenë, pra gjithë sistemin e vlerave që përfaqëson kombi ynë. Motoja jonë është të bashkuar në diversitet për presidencën tonë. Do të avancojmë gjithashtu prioritetet tila si reformimi i gjykatës së të drejtave të njerëzit. Do të fokusohet presidenca jonë dhe në çështjet e decentralizimit, që promovon fort autonominë vendore, pra më shumë decentralizim, më shumë pushtet nga qytetarët. Por 24 maj është dhe një limit kohor për Shqipërinë, i lënë nga Brukseli zyrtar për të përmbyllur reformat kryesore. Megjithë ngërçin në të cilin gjenden marrëdhënien mes shumicës së opozitës, numri 2 i qeverisë beson ende tek përmbushja e këtij detyrimi. Çështjet që kanë ngelur pa u zgjidhur janë besoj të zgjidhshme me një vullnet dhe me një fleksibilitet respektiv. Dhe jam, do të thoja, optimist që kjo mund të arrihet ku një secili të tregoj fleksibilitetin për katë, sigurisht duke ruajtur standardin, që është gjëja më kryesore në fakt. Ndërsa në rolin e përfaqësuesit më të lartë të LSI-s në ekzekutiv, zoti Hadzinasto shuan çdo shpresë të opozitarëve për rrëzim të qeverisë, edhe në rast të divergjencave me demokratët për çështjen e presidentit. Në mënyrë absolute jo, në qoftë se ka një objektiv madhor lëvizja së lisë për integrim, ka integrimin në vendit dhe vërimtarinë e saj politike e vendos gjithmonë në funksion të avancimit të agjendës europiane të Shqipërisë. Kjo do të jetë themelore edhe për zgjedhjen e presidentit. LSI është shprehur shumë qartë për një proces i cili të reflektojë një konsensus të gjerë të palëve, me qëllim që presidentit jetë i zgjedhur në përputhje me gërmën dhe me frymën e kushtetutës, e cila dihet se cila është. Kushtet e LSI-s ne i bëjmë publike dhe jemi shprehur shumë qartë që ne do të dëshirojmë të gjitha palët të angazhohen një proces sa më konstruktiv. Hamendësimet nuk mund të pengohen, gjithsesi kush është i lirë që të hamendësojë. E rëndësishme është që lëvizja socialiste për integrim është një forcë shumë serioze, që i përmbahet marrëveshjeve të saj që bën me partnerët politik. Kësaj marrëveshje ne do të përmbahemi. Sigurisht nuk duhet të përbëj asnjë lajm se takohen dy krerë partish,